një lider duhet largohet me votë. Dhe në momentin kur bëhet pengesë për demokracinë dhe nuk largohet me votë, atëherë normalisht që proceset gjyqësore ose krijimi i atmosferës për proceset gjyqësore është i gatshëm. Për arsye se liderët politik gjatë mandatit të tyre bëjnë shkarje qëllimshme ose pa qëllimshme dhe gjithmonë ka gatishmëri që fillohen proceset gjyqësore. Ky është rrëfimi për këto që po flasim ne. E para, do të nisëm nga një proces. Berisha ka pas një po themi takim marrëveshje që don apo jo të largohet nga politika, apo don që të ballafaqohet që mos jetë pengesë e demokracisë, apo don që të ballafaqohet me proceset ose gabimet të tij gjatë pushtetit të 8 viteve të fundit. Dhe ai ka zgjedhur të bëjë betejë. Dhe me qenë se ka zgjedhur të bëjë betejë, atëherë beteja e tij ka qenë non grata dhe procesi gjyqësor ka qenë. Kjo është fabula jashta procesit gjyqësor. Atëherë kur e kemi këtë fabula tjetër është rikthimi në politikë. Kur rikthesh në politikë procesin, mundohesh që procesin gjyqësor ta zhvlefsofsh për arsye se procesin gjyqësor ja shton atë fjalën e famshme, e bën proces gjyqësor politik. Dhe mobilizon njerëz, mobilizon militant, të cilët te kanë dashur ose janë pjesë e jotja, dhe e bën një betejë politike me gjyqësi. Dhe kjo betejë politike mund të bëhet sikur gjithmonë bëhet, duke u viktimizuar, duke për shkak të mungesës së ideve, duke e bë betejën me një proces, me një sistem gjyqësor që është i kontrolluar nga pushteti i tashëm, dhe natyrshëm një betejë me të gjithë ata të cilën e kanë krijuar spakun, dhe spaku është ai i cili ja ka vu kthetrat Berishës. Dhe në një pikë tjetër, pse ka qenë e rëndësishme ky gjykim ose kjo procedurë për Berishën. Për arsye se Berisha ka qenë një personalitet i fortë politik. I fortë me beteja të forta, shumë herë pa drejta, i ashpër në gjuhë, dhe natyrshëm që spaku dhe ngritja e tij e një institucionit sapo formuar ka mund të bëhet vetëm duke ngrit akt akuzë ndaj një njeriu të tillë. Dhe natyrshëm që këtu është beteja për cilën na po flasim. Këtë që po flasim na të beteja, këto janë gabimet e liderëve të cilët i kanë bërë kështu brutalisht. Dhe Berisha është njëri prej tyre. Unë nuk po them se sa i korruptuar është Berisha, por që vajza e tij dhe djali i tij kanë bërë namin. Këto e dinë edhe zogj ndeg. Dhe na po flasim për për një strukturë të organizuar e cila e ka ndërtuar fuqinë përmes një njeriu që ka qenë pushtet. Dhe na nuk mund ta mohojmë këto sikur s'ka ndodhur asgjë. Shkelzen Berisha edhe Argita. Argita ka pas numrin e ashtë e madh të firmave që kanë pagu fi për t'i mbrojtur ajo, dhe ku si u bot dikush që sapo kishte formuar firmën e drejtësisë në vitin 2005, ti kishte mbi 100 bizneset cilat paguajnë fin për t'i mbrojtur ajo. Ma thoni, si është e mundur kjo. Edhe e treta që është, sistemi i drejtësisë sot është kriju prej Sali Berishës, po themi, ose prej pushtetit Sali Berishës. Fakulteti i drejtësisë, sistemi i drejtësisë, prokurorial, e të tjera, nuk ka mundun të asnjë njeri të kaloj pa nënshkrimin e Argitës. Falni, ky ka qenë një proces korruptiv serioz, i pavrejshëm për arsye se ka të bëjë me ekselencën edhe akademike edhe gjyspolitike. Dhe sistemi i drejtësisë që është prodhuar nga Fakulteti i Drejtësisë, ka qenë i kontrolluar krejtësisht nga familja Berisha. Dhe na nuk guxojmë që këto referenca t'i harrojmë. Dhe unë nuk di që nga viti 2004, deri në vitin 2013 ose edhe ma vonë 2015 që ka vazhdu, që sistemi i drejtësisë ka qenë krejtësisht i kontrolluar. Proceset gjyqësore të cilat
kanë qenë në këtë sistem gjatë kohës së Berishës, nuk kanë mundur të kalojnë pa një pikë ose pa një pull ku njerëzit e familjes Berisha kanë thënë se procesi gjyqësor do të kaloj kështu apo në këtë. Ata kanë vendosur. Dhe dorën në zemër, kur procesi gjyqësor, sistemi i drejtësisë nuk ka qenë ma proces korruptiv se sa në këtë periudhë. 2005-2015. Bile dhe sot i kemë pasojë dhe saj. Spaku është produkt, avokat, produkt për shkak dështimit procesit drejtësisë. Dhe kemi miliona referenca që mund... S'kishe ku të vinte më tej. Që mund... S'ka pas. Spaku është kriju, vetëm shikojni eliminimet të cilën ju i është bërë gjyqtar. Të gjitha që thoni juve, jam shumë dakord, të gjitha që thoni ju, unë pres gjithë sy e vesh të i shof në proces gjyqësor të kthehen edhe kjo është juridike. Po kjo është ana tjetër. Ka u diçka tjetër. Argjiu po thotë që kemi një produkt Spakun, i cili është rrjedhoje e punës së... Me qenë se më the, unë këtu asë njerë si kam thëmë publikisht. Si kam thëmë publikisht. Po këtu janë krejt vërteta. Pra, është bërë një përpjekje, kështë një përpjekje e madhe për të shkatruar atë që po shkatron të gjithçka, një drejtësi që s'kish lidhje me drejtësi. Dhe desha të Ola. Ola e pat një çështje. Mori referencat e procesit gjyqësor në Francë dhe pagesat. Janë mrenda krejt një logjike, Ola, pra arsye se kemi të bëjmë me një, po themi, vendim të State Departmentit për non gratën, dhe me qenë se kemi një vendim tillë, procesi gjyqësor në Francë i ngritur, dhe lekë që kanë shku atje, kanë shku për një arsye. Dhe ato... Ajo është arsye... Si e lidh Spaku këtë, që Berisha e dinte që do shpallej non grata në vitin 2008, kur i dha pronës familjes gjyshit dhëndrit të tij? Nuk ka se ka dinte këtë. Po se ka ditur, atëherë si mund t'i konsiderosh të pagesa produkte të korrupsionit që vin nga juve në vitin 2008? Unë ju dëgjova për minuta me radhë. Mund të them diçka? Nëse mund të them diçka? Unë po dresonje për para se ta thuash te unë do të... Yllit lutem se nuk më le të them asgjë. Kështu që për hir të kësaj, tani, më falë, fiksë pari, nëse ne përnojmë që në Shqipëri ngritëm drejtësine jo, po të lutem se një gjë... të futim në jo, të lutem. Se një gjë të pavërtet. Gjyqtarët e ja, të lutem. Çfarë ishte e pavërtet?